apo aksionin politik të protestës para para parlamentit. Si e lexove? Atëherë unë isha sot, siç isha dhe të enjten e kaluar dhe çdo natë në protestë, ndryshimi domethënë nga nga e enjtja e kaluar e protestës kishte një kishte një pjesëmarrje shumë më të madhe. Nuk nuk duket në ekranet e medias kastës përgjithësisht sepse në fakt edhe vetë protesta ishte e, e më e organizuar këtë radhë dhe ishte shpërndarë në pjesë të ndryshme. Në të gjitha pikat, ë? Në të gjitha pikat, sepse çfarë ndodhi? Ndodhi domethënë që rrethimi, pavarësisht se të enjten e kaluar e kishin bërë rrethimin normalisht policia si objekt strategjik parlamentin mund ta marrë në mbrojtje deri te gardhi, por sot ishte një shtetrrethim, domethënë kishin bllokuar nuk kaloje dot për shembull që nga ura e Lanës tek ura e Tabakëve, nuk nuk kaloje dot deri tek cepi tek Toptani, e gjithë pedonalja deri te Ministria e Brendshme e bllokuar, forca të jashtëzakonshme policie, kështu që u detyruan që të protestuesit dhe të ndaheshin dhe të bënin marshim 2-3 herë tek bulevardi, i ranë urës së Lanës, dilnin te xhamia dhe ndërkohë që policët i ndiqnin nga mbrapa i shoqëronin numra të shumtë policie. Pati të ndaluar pa pa asnjë lidhje Arben Kolën, atë avokatin Gencin i cili duket shefi shefi e kemi pas ne e kemi shefi shefi i komisariatit numër 1 e ka personale sepse ky është autori i videos që ka që e ka kur hidhet veza e famshme në qoftë se e ke parasysh, domethënë shefit të komisariatit dhe nuk po lirohet, të paktën deri vonë nuk ishte liruar, Arben Kola u lirua, ka patur edhe të dëmtuar, Ka patur po, po. ka patur dhe provokime nga policia pa shkak, sepse protesta vazhdon të jetë paqësore, madje sot janë përdorur gati zero vezë, sepse kontakti vizual me deputetët u bë i pamundur nga që rrethimi ishte, ishte shumë i shumë i madh. Dhe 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 kjo kjo ishte situata. Po pse te parlamenti Poli? Pse te po parlamenti, pse sepse, sepse dëgjo, ë Në fakt, në fakt thelbi i protestës është është ky parlament në në kuptimin e de, delegjitimitetit të këtij parlamenti. Kur flitet për kur flitet për një kastë edhe për një sistem, në fakt ai mishërimin e ka pikërisht tek ata deputetë, tek ai parlament i, i nxjerrë jo nga populli, jo nga përfaqësimi, po i nxjerrë nga xhepat e kryetarëve, nga nga një ligj zgjedhor, nga një kushtetutë e ndryshuar në 2008-ën e cila e ka kthyer atë parlament thjesht në noter të kastave oligarkike, politike dhe të krimit, madje kemi parë dhe dhe ligje të dedikuara, kështu që protesta është aq e ndërgjegjshme saqë e di shumë mirë që shënjestër kryesore është parlamenti në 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 kuptimin e asaj dhe sa herë që ka seanca, aq herë do jenë atje. Ndërkohë që duhet të ishte mbyllur sipas kalendarit, sot u bë një seancë tjetër, nuk e di. Nuk e mbyllet sot, po se është me dy pjesë. Duket që Edi Rama në momentet e fundit pasi pas shkrimit të të, të para tre javëve të një media të madhe holandeze, i harrova emrin asaj, si e ka Tagaja, dhe të Bloombergut, që rrezikonte shumë Shqipëria për mos zbatimin e 2.5 përqindshit që është dyshemeja në, në fakt e çoi me një akt vendim qeverie, por dhe lojën ja kanë kuptuar sepse tek buxheti për ushtrinë ai fut dhe emergjencat, zjarrfikëset, pagesa, gjëra të tjera, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara për pagesën për NATO. Për NATO, po. Shtetet po. e Bashkuara janë shumë të qarta që e, e duan me investim 5%. Në po dhe atë që e ke deri në 3% për shembull, që ka shtetet e duan me investim ushtarak, që ne jemi shumë brapa, jo jo thjesht me Kështu që Edi Rama ka bërë një lëvizje tjetër në situatën e vështirë që është, ka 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 kërkuar, ka marrë një hua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo për cilën po, do Kjo për cilën pati përplasje sot në parlament. Po. Ka marrë një hua rreth 320 milion dollar, i cili është e gjitha hua për armatim të ushtrisë, për armatim, jo për tjetër gjë, domethënë. Ajo që mori Agron Shehaj që po, që i që quajtën si sekrete sepse e futi me të përshpejtuar dhe opozita kërkoi që të diskutohej në parlament sipas kushtetutës e tjera e tjera, ata thanë vetëm të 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 votohet. Ishte një situatë që e, e nxori prapë Sali Berishën në situatë më kujtoi bordin e paqes, por këtu nuk e votoi, doli, ë sepse sa herë Edi Rama sa herë që ju nxjerr si lojtar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sidomos SHBA-në e Donald Trumpit, Berisha kompleksohet, e kupton, thot jemi Jemi pro, po jemi nuk pro, votojmë. po po Jemi, po s'jemi. Po Edi Rama është i keq, po e përdor për veten e tij, është i lik. Domethënë, por ne jemi. Kështu që Edhe kjo sot është ishte. Kjo është, kjo është Me he, me Denis, mosvotim. Si e pe sot të? Shiko, ajo unë mendoj që protesta protesta para parlamentit të, të aksion të, pa- të, të protestës i cili zhvillohet të, sa herë që ka një seancë plenare. Okej, po unë Si them duket- pak ndryshe nga nga Po. Poli, dakord jam unë që parlamenti është është burimi i të gjithave në Shqipëri, një vend si republikë parlamentare, po nu- ne dim që nuk është parlamenti ai vendimarrësi kryesor sot. Për fat keq Shqipëria nuk është më republikë parlamentare, është kthyer në republikë të kryeministrit Rama. Dhe këtë e dim ndoshta edhe në kohën e Berishës, kështu ka qenë, po Berisha nuk e ka pas shumë këtë pushtet sa ka e, kryeministri. Kështu që të protestosh te parlamenti, meqenëse është e, kodi ligji nuk më duket shumë bindës. Ata protestën kryesore për mendimin tim duhet ta kishin te kryeministria dhe aty Jo, aty e kanë ato. Kjo Po e është- kanë, po Kjo është aksion më vete. Kjo që po ndodh në parlament për mendimin tim është më e thjeshtë, pra mund ta mund të krijosh një lloj kaosi përplasje me policinë edhe me pak numra. Siç ishin numrat ditën janë më pak se sa numrat Kjo po natën. se kanë me policin fare ata. E kanë me deputet me vegla ato, me veglat. Po, pra, po, me veglat e dakord, Ramës, po. dakord. Te Rama Okej. shkojnë ata natë për natë, po edhe veglat duhen çmontuar, duhen goditur me vezë, duhen injoruar. Kaq e thjeshtë është. Mirë, mo në rregull, po u them që shkojnë në parlament se është më e thjeshtë për të protestuar se sa tek përpara kryeministrisë ku do një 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 angazhim më të madh në mbledhjen e Po e shkojnë njerëzve. dy herë ata, më shkojnë dhe atje dhe atje. Po shkojnë, Ti e ke dakord, vënë, dakord. ti e ke- do Po, po, shkojnë edhe në patjetër, darkë ata, patjetër, po. shkojnë, shkojnë në darkë ata, kështu që nuk e vën dyshim, unë po them pse shkojnë te te parlamenti sepse edhe aty për shembull për përplasjet i kanë vetëm te parlamenti, nuk i kanë aty tek. Po është policia pra që i pengon, që i për Në rregull. Atëherë, unë mendoj që ë protestat pavarësisht se i kanë rënë numrat, numrat kanë rënë ndjeshëm, por fakti që është e përditshme është një fitore për protestuesit, se nuk është kollaj. Unë ta kam thënë edhe më parë, Redi doktori një javë nuk do ta mbante dot për ditë në këto nivele, jo më ta mbash mbi 50 ditë. 57 ditë, 50 Kështu që por numrat kanë rënë, fryma është, ndërkohë ne ecim tek ato që janë e, zgjidhjet. Dhe kur vim te zgjidhjet, Rama ka propozuar një zgjidhje që lidhet me me e, çështjen e e Zër- Zvërnecit. Pra për herë të parë kryeministri gjatë fjalimit me deputetët e tij, por që ishte pjesa publike dhe ishte edhe për për ne e, qytetarët e zakonshëm, pranoi ose bëri një hap pas për sa i përket Zvërnecit. Nuk është Bëri më një hap pas. Bëri një hap pas sepse nga një projekt që ishte i zbatueshëm me do mos do, madje ju e keni mbajtur mend fjalën e kryeministrit tha, ky do jetë projekti që do ta bëjë Europën, madje edhe më të bukur, nuk ka asnjë hap pas Po, po. gjëra të kësaj natyre. Arritëm te gjuha e kryeministrit i cili u shpreh se do ta çojmë për një konsultim 90 ditor. Po, brenda me- këtij afati përfundojnë dëgjesat. Po, e brenda tjere. 90 ditëve pastaj do shohim ja këtu nëse Po, është po, po. fjalia, do shohim ç'a do bëjmë me Zvërnecin. Dhe ky është patjetër një hap pas. Pra nga një projekt i padiskutueshëm, tani u kthye në një projekt të diskutueshëm. Do ta diskutojmë po. Pse janë 90 ditë? Për 90 ditë. Kjo mbetet për t'u diskutuar dhe për të për të kuptuar. Unë pyeta një deputet të Partisë Socialiste, nuk sigurisht që ai s'kishte do të përgjigje pse 90 ditë dhe jo 30 ditë për shembull, ose pse 60 ditë po dhe jo ë, pse 90 ditë dhe jo 60 ditë. Po, Pra, ishin një tufë procedure. Kjo është ha, kjo është lëvizja e radhës e Ramës. Çështja e besës për mua është një thjesht kamuflim për te ky te ky moment kyç që lidhet me Zvërnecin. Sepse Zvërneci është si thosh burimi i asaj çfarë ka ndodhur me protestën. Po, Zvërneci është. Dhe Zvërneci lidhet me dy emra të rëndësishëm. Jared Kushner dhe Ivanka Ivanka Trump. Dhe këtu pastaj lufta, prandaj Rama flet për për ndërhyrje nga jashtë sepse me drejtë ai thot nuk kam parë ndonjë vend si të vogël kaq si Shqipëria që çdo gjë e, të shkruhet për këtë për këtë e, për këta dy i- individ. Pra u soll Zvërneci si një nga temat më të rëndësishme globale, madje edhe një një kandidat për senator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bënte Po, po, fushat me Ossoff. me me çështjen e Zvërnecit. Por këtu kemi ngecur. Pra kryeministri është tërhequr kryeministri Denis Po thua me këtë me këtë Shiko, unë nuk e di. Apo jep shenja. Nëse e ke fjalën për tërheqjen finale, këtë s'mund jo, ta them. Po që ka ndryshuar, por që ka ndryshuar. Po e tha pra, e tha vetë. Tha. Pra nga një ta thash, në projektin e padiskutueshëm kemi ardhur në një projekt të diskutueshëm. Do ta diskutojnë kjo, pastaj pjesa kush e diskuton kjo është një pesë me hiç, se ne e dimë që këtu s'diskuton njeri. Thjesht Rama ka fituar kohë. Pra ka ka bërë një lëvizje për të fituar 90 ditë kohë. Ndaj kujt, ndaj vetes, kohë me veten. Ndoshta me veten, ndoshta me veten, me protestuesit, me faktorë ndërkombëtar, nuk e dim, janë shumë shumë vektorë që veprojnë në këtë situatë. Ja se do do e diskutojmë. Kështu që po. kjo kohë që ka kërkuar kryeministri I jep atij mundësi, madje edhe atyre deputetëve të vet i tha lexojeni këtë dokumentin gjatë verës, mësim verë dhe pastaj në shtator, pra edhe pse ai e bëri të qartë që ministri i Bujqësisë duhej shkarkuar, e, e tha hapur, sepse s'i ishte përgjigjur kërkesës së një qytetari. Tre vite dhe tha vetëm mbeti fjala shkarkim, gjithë mendonin që do vi shkarkimi, nuk e bëri. Pra Rama e ka kuptuar që nuk është zgjidhje ndryshimi i kabinetit, nuk i sjell asgjë. Dhe ai ka bërë këtë lëvizje, ka kërkuar, ka marrë kohë, 90 ditë. Për çfarë do këtë kohë? Kujt ka marrë kohë, më kush e ka pra, dhënë? Po pra, atëherë unë mendoj një protestën ai po arrin ta menaxhojë, për mendimin tim, pastaj këtu diskutojmë. Dhe 90 ditë afat lidhet për mua me faktorët ndërkombëtar që janë të rëndësishëm në këtë protestë, nuk mund të jenë të pa jo relevant, siç mundojnë disa t'i theksojnë. Janë zgjedhjet në SHBA pas po mund të jenë ditëve. Mund të jenë zgjedhjet në SHBA, mund të jenë ndonjë lëvizje që nuk e dim. Pra, kjo është ajo që e, ne shohim sot. Afatin 90 ditor, kjo është lëvizja e kryeministrit, nuk ka lëvizje tjetër. Jo, kjo është, ky është S'ka tjetër. Pra, fakt, ne jemi për ta për 90 ditë po. thot do ta mendojmë që 90 ditëshin ai e lidh me Zvërnecin. Dhe çfarë do, sepse tani nëse ti je i bindur që ky është projekti i duhur, e para punës një herë thua që s'ka projekt. Ku e di ti që do vi projekti brenda 90 ditëve? Dhe këta që do konsultohen, mbi ç'projekt do konsultohen? Po, po. E kupton sa kaotik është kryeministri në këtë në këtë që thot, pra ajo nuk nuk e vetmja gjë e sigurt e tij është që ai kërkon kohë. Dhe këtë kohë e ka gjetur nëpërmjet këtij mekanizmi siç është Besa për shembull, që nuk është thelbi. Po, dakor. Por si si e shikove këtë kryeministri këtë lëvizje? Kryeministri i përkohshëm i Shqipërisë, zoti Rama nuk është kaotik, po është duke bërë rolin e budallait. Duke bërë sikur nuk kupton se çfarë kërkohet, jo vetëm nga protesta, po tashmë edhe nga gjithë establishmenti ndërkombëtar mediatik. Dhe vazhdon t'i bjerë këmbanës, edhe sot e dëgjova, tha fjalë të mira për flamingot, sot prap e drodhi prap edhe tha janë armiq. Domethënë bëhet fjalë për një Besën e kisha për flamingot, për po, bulevardin e flamingove. Sot i quajti flamingot kalë troje. I quajti kalë troje. Jo, nuk flet për flamingot. Po, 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 po. Flamingot, flamingot filloi prap me algoritmet, filloi me ndërhyrjet me iranianët bashkë me ministrin e jashtëm ça kishin një aktivitet aty për këto disinformimin e çfarë ishte, shpikin aktivitete vetëm që të të dalë të flasë për për protestën. Gjithë gjithë çështja është që po më po filloi filloi nga një protestë e vogël në Zvërnec, filloi për Zvërnecin, po dhe mediat ndërkombëtare u morën gjatë me Zvërnecin sepse ishte familja presidenciale atje brenda. Po. Por nuk ka media të ka shumë kohë, dhe unë ta kam thënë dhe në emisionin e kaluar, por nuk ka media të madhe, madje dhe CNN-i që është gati armik me Trumpin. Farid Zakaria, Farid Zakaria dje, të i cili tha, filloi për Zvërnecin, tha, por është për korrupsionin. Është protestë kundër kastës së korruptuar, është kaq e thjeshtë se s'ka ku të shkojë. Dhe ky bën, ky mund të nxjerrë gjithfarë llojesh, gjithfarë lloj besrash, gjithfarë lloj ë ditësh për Zvërnecin, për këtë, për etj etj, dhe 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 bën sikur s'e kupton që populli që është ngritur dhe jo vetëm ai në shesh, por dhe gjithë gjendja mendore e shqiptarëve në diasporë dhe gjithë media ndërkombëtare, përveç medias shqiptare, në shumicën e saj, janë aq të kthjellët që kemi të bëjmë me një revoltë kundra një kaste politike 36 vjeçare, e cila ka maskuar demokracinë, tranzicionin dhe demokracinë si një një zhvillim etj etj, rotacionet si demokraci, si zgjedhje, ë? Dhe po, parlamentarizmi kanë qenë me bekimin ndërkombëtare. Nuk më duhen mua, po ç'rëndësi po, ka. Po ka rëndësi se po, ti si ishulli i shkëputur. Po, po dakord, po, po kjo ajo është shumë e rëndësishme. Po dakord, po tani nuk e dua më. A si s'e do më? Nuk do më faktor ndërkombëtar. Jo, më jo, jo. Se aja, ata janë përcaktues për mua prap. Ore, dëgjo më dëgjo. Kush ta bëri ty reformën drejtësi? Protesta do atë që do vet. Ore, reformën drejtësi kush ta bëri? Po ndërkombëtarët më e nxitën. Po pra, ka që jo e nxitën, e bën, ç'a nxitën? Ore, ç'rëndësi ka më, dakord, më dakord. Mos mos më fut, unë po flisja për protestën çfarë duan shqiptarët. Po pra. Tani në raport tani, me besën, po, me, si, tani, si po i qaset kryeministri. Po besa ishte një idiotizëm që dhe vetë e kuptoi sa i ngjiti dhe iu kthye edhe në bumerang. Në në kuptimin, sepse do kjo tregon nivelin, prandaj po them që po bën si si idiot, tregon nivelin se ku ka rënë, sa është trashur ai si kryeministër. Sa që dhe deputetët atje shikonin si UFO se se çfarë çfarë po bën me këtë broshurë, një broshurë me pesë faqe, ç'është ç'është ky muhabet, kujt do t'ia japim besën, kujt ia kemi marrë besën dhe ka filluar njerëzit si miku jonë Denisi me konspiracione, besa mund të jetë për izraelitët, mund të jetë për Sorosin. Për Izraelitët, jo, jo, për Sorosin. Jo, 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 nuk the ti. Po thash që aty doli lajmi që Rama përmendi 90 ditë kohë. Tash. Kjo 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 nisi po kërkon kohë thash. Ky është lajm, nuk e shmang dot. Problemi është që kryeministrit protesta, në qoftë se ne do të flasim, do të analizojmë dhe deri para protestës nuk kërkonte kohë për kryeministri. Po pra në rregull pra ka evoluar pra, këto po të them pra. Jo, jo, ka bërë një hap pas. Thoshte deri në dy. Po jo s'ka bërë hap pas ai fare. ka bërë hap pas. Tani, protesta, dëgjo më zotri, protesta është këtu, është realitet. Tani ky thot 90 ditë kohë. Protesta nuk i ka dhënë kohë këtij. Dhe nuk i jep kohë.